Fati Ilirmetës vion të mbetet ende në dyert e gjykatës kushtetuese pasi pala mbrojt se presidentit kërkoi më shumë kohë në dispozicion për t'ju përgjigjur rreth 70 pyetjet e trupe gjyqësore dhe përfaqësueses së majorancës. Në seancën e radhës e cila do të mbahet me 7 shkurt në orën 10, përfaqësuesi ligjor i kreut të shtetit do të përgjigjë të gjitha pyetjeve që nga sjellja e Ilirmetës në fushatën elektorale të zgjedhjeve 25 prillit, qëndrimi i tij ndaj majorancës qeverisëse, si dhe për mbrojtjen e bërë nga ky institucion që sipas gjyqtarës Toska është përqendruar vetëm në anën proceduriale të vendimit të parlamentit dhe jo në përmbajtje të saj. Kuvendi i legjislaturës së kaluar inicioi një proces hetimor politik fiktiv të diktuar me urdhër, sepse nuk ka pasur, nuk ka lëndë për të iniciuar procesin e shkarkimit të presidentit. Si pas përfaqësuesit ligjor të presidentit Bledar Dervishaj, vendimi i parlamentit ishte një puç institucional, duke ndërhyrë në kompetencat e kreut të shtetit, si një akmarje politike e Edi Ramës. Në 170 faqe mbrojtje, presidenti argumentoi se projekti politik i Partisë Socialiste për shkarkimin e Ilirmetës, që në njësje është ngritur në shkeljet e kushtetutës dhe rregullore së kuvendit, Komisioni i Ligjeve, si pas Dervishaj, i mohoi të drejtën kushtetuese presidentit për të dëgjuar nga deputetet, ndërsa përsa i përket Komisionit Hetimor, edhe pse ngritja e tij u bë brenda afateve, si pas ti, vëmendaria e kontrolit hetimor u ushtrua gjatë 4 muajve të fundit të mandatit të parlamentit. Shkarkimi nga detyra për shkeljet rënda të kushtetutës të presidentit të Republikës, zotit Ilir Meta. Zyra juridike e presidentës pretendon se vendimi i parlamentit për shkarkimin e Ilir Metës nuk përfaqëson vullnetin politik të deputetëve të dalë nga zgjedhjet e 2017-s, pasi në 2021-shin kishte ndryshuar përbërje e tij. Dervishaj ka vënë në dyshim pahansinë e ekspertëve të pavarur të kontraktuar nga kuvendi gjatë veprimtarisë së Komisionit Hetimor, pasi njëri prej tyre, Erin Mërkuri, është prezantuar në seancën e gjykatës kushtetuese si përfaqësues i parlamentit. Dervishaj nuk është ndalur vetëm në argumentet ligjore, por gjatë fjalës së tij, a i ka justifikuar sjelljen e Metës gjatë fushatës elektorale me mungesën e opozitës në parlament dhe kapjes së të gjitha pushteteve nga partia e shtetit Edi Ramës. Për të shkarkuar Ilir Metën nga posti presidenti, gjykatës kushtetuese i duhen vota e jo më pak se 5 gjyqtarëve pro vendimit të parlamentit për të vendosur këtë precedent të parë në historinë e vendit tonë. 7 anëtarët e gjykatës kushtetuese kanë afat 30 ditë kohë.